Unë tani do bëj rutinën e darkës edhe mendova ta ndaj me ju, meqense shpesh flasim për skincare bashkë edhe shpesh më bëni pyetje çfarë të përdor për këtë problematikë apo për këtë tjetrën. Jam bërë kështu si estetiste edhe unë. Nga qefi që kam për të përdorur edhe vetë këto produkte për të patur në maksimum lëkurën e fytyrës time. Për mua rutina e darkës është gjithmonë shumë e rëndësishme. Sado vonë të jetë, sado e lodhur të jem, duhet patjetër ta bëj rutinën e darkës, sepse ndryshe në mëngjes lëkura ime i tregon gjitha pasojat, që është kështu e thatë, kam një ndjesi të shumtuar sikur do griset lëkura, kështu që nuk i shpëtoj dot, paktën me produktet bazë, që janë shumë pak në fakt, në ditë të lodhura. Në ditë që jam e lodhur, në ditë të lodhura, mund quhen edhe ditë të lodhura. Është Larsi nga DMK-ja, është BH-ja e Paula's Choice. Është edhe kremi syve dhe kremi hidratant nga Obagi. Këto janë baza, por rutina e gjatë është tjetër gjë. Do ju t'ju tregoj tani.